Prek në Shqipëri dhe praninë e çmuar historikisht harmonike të këtij minoriteti në gjirin e familjes shqiptare e ndërgjegjshme për historinë e marrëdhënieve të fqinjësisë mirë dhe të ardhmen e përbashkët të shqiptarëve dhe grekëve si kombe me përkatësi dhe përgjegjësi të rëndësishme për familjen e vlerave europiane, duke e konsideruar të papranueshëm provokimin sa vulgar, aq të rrezikshëm, që u bë dje shtetit shqiptar e qytetarëve të tij pa dallim, nga individ e grupe të caktuara, të ardhura nga Greqia, të cilat shpërdoruan respektin tonë ndaj normës tradicionale shqiptare të hapjes dyerve të një familje nzi dhe e kthyen një ritual përbashkues varrimi në një shfaqje të patolerueshme ekstremizmi, ka vendosur shpalljen person të padëshëruar në vendin tonë të 52 shtetasve grek për veprimtari të organizuar në dëm të suverenitetit të Republikës Shqipërisë dhe shfaqje e deklaratës fiduse ndaj rendit kushtetues, sigurisë kombëtare dhe qetësisë publike të këtij vendi. Këta njerëz dhe të tjerë që po analizohen nga agjencitë tona të sigurisë lidhur me shfaqjen e djeshme ekstremiste në fshatin Bularat, nuk do të lejohen të hyjnë më në këtë vend sipas përcaktimeve përkatëse ligjore. Askush s'duhet ta marrë urtësinë tonë për dobësi dhe asnjë huaj s'mund të shkel ligjin dhe traditat e mikpritjes këtij vendi pa u përballur me pasojat. Faleminderit.